Rreth 80 kilometra në jug të Prishtinës shtrihet Brezovica, një nga zona turistike më të vizituara gjatë sezonit të dimrit në Kosovë. Zona turistike e skive shtrihet në shpatet e parkut kombëtar të Maleve të Sharit, në një hapësirë me rreth 2500 hektar dhe me një lartësim bidetare deri në 2500 metra. Por kjo zonë krahas mundësive që ka mbetur e pazhvilluar sa duhet për shkak të problemeve pronësore ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, siç ndodhe edhe me shumë ndërmarrje të tjera të cilat dikur menaxhoheshin nga kompani shoqërore në kohën kur të dyja shtetet ishin pjesë e Federatës Jugoslave. Jugoslavia ka qenë shtet centralist etatist i predominuar nga komponenta serbomadhe. Edhe ai shtet ka qenë realisht Serbia e madhe. Edhe ai shtet ndër të tjera ka pas miratua akte ligjore për apropriacion. Ligj për apropriacion, ligj për ekspropriacion, ligj për nacionalizime, ligj për uzurpimet arbitrare. Pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës sipas planit të dërguarit të Kombeve të Bashkuara Martja Atisari, në bazë të cilit u shpall pavarësia e Kosovës, ndërmarrjet publike në Kosovë do të kalonin në pronësitë të saj si shtet. Por përkundër kësaj, disa çështje mbeten të hapura, posaçërisht ato që kanë të bëjnë me të drejtat pronësore të ndërmarrjeve me seli në një vend e me pasuri në tjetrin. Një hulumtim i kryer nga Instituti Ridea lidhur me pretendimet e Serbisë për pronësi në Kosovë, thekson se si pas regulave të zbatueshme të së drejtës ndërkombëtare zakonore, burimet natyrore të Kosovës, si që janë minjera dhe rezervat minerare, burimet ujore apo malet, i takojnë Kosovës, por Serbia pretendon se këto pasuri strategjike përbëjnë prona shtetërore serbe, nën supozimin se Kosova është pjesë e Serbisë dhe dy se këto pasuri janë prone kompanive në Serbi dhe se këto të fundit kanë bërë investime në to. Profesori së drejtës ndërkombëtare biznesore Riza Smaka i tha zërit të Amerikës se në Kosovë mungon një studim i mirëfillt për një çështje kaq të ndjeshme siç është kjo e pronave. Po këtu është dashur një ministri për çështjet pronësore. Ju lutem për çështjet pronësore. Edhe që do të punonte me program afatgjat edhe në për etapa, edhe me ekipe, pronat shtetërore, dikush për pronat shoqërore, dikush për pronat private, dikush për tokat e uzurpuara, dikush nacionalizuara. E këto shtetet për rreth, Bosna, Serbia, Macedonia, Mali i Zi, kanë miratua ligje për denacionalizim, ligje për deekspropriim. Këta të antë jo. Ekipet e ekspertëve nga Kosova dhe Serbia takohen sot në Bruxelles për të diskutuar pikrisht çështjet e pretendimeve pronësore dhe financiare. Ky takim ndodh pas gati një muaji nga takimi i fundit. Bisedimet ndërmjet Prishtinës e Beogradit për normalizim të marrëdhënieve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian rifilluan në korrik të këtij viti. Autoritetet në Kosovë thonë se synimi i tyre është marrëveshja gjithëpërfshirëse e cila nënkupton edhe njohjen e ndërsjellë, por Serbia mohon që në këto bisedime përfshihet edhe njohja e pavarësisë së Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Brezovicë.